Prej 6 ditësh ende nuk dihet mbi fatin e 3-vjeçarit i cili u zhduk nga zona e Shkënetës në Durrës. Pasi nëna e tij kishte lënë të kalonte disa orë me gjyshërit e tij, policia nuk ka asnjë të re nga kërkimet ndërsa njofton se është arrestuar Recep Gjuni, gjyshi të miturit. Bëhet me dije se në lidhje me ngjarjen është ndaluar shtetësi Recep Gjuni, gjyshi 3-vjeçarit, 60 vjeç, dhe vëllai i gjyshes, Arben Stelaj, 49 vjeç. Po ashtu janë shpallur në kërkim gjyshi 3-vjeçarit, Barje Gjuni, 57 vjeçë, dhe vëllai tjetër i saj, Flamur Selaj, 43 vjeç. Besohet se gjyshja bashkë me nipin ja larguar drejt Kuksit, ku ka origjinën familja Gjuni. Kështu janë ushtruar disa kërkime në banesat e të afërmve, por nuk ka ende asnjë detaj. Nëna e të miturit Ile Gjuni ka bërë denoncim në polici të shtunën e 13 prillit në orën 20:00. Ajo u ka rrëfyer uniformave blu se djalin e kanë marrë gjyshërit nga jati dhe refuzojnë ta kthejnë. Policia e shtetit në drejtimin e prokurorisë po vijon pa ndërprerje kërkimet për gjetjen e 3-vjeçarit, për kapjen e dy shtetasve të shpallur në kërkim, për individualizmin e përgjegjësisë penale të këtyre 4 shtetasve, si dhe për identifikimin dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të shtetasve të tjerë që mund të jenë të implikuar në këtë rast.